Ne sot vim në këtë situatë të vështirë, të ndarë, dhe jo vetëm të ndarë, por duke në paraqitur si ofertë, pak të në sigla emri i Ilir Metës, i njeriu që kemi patur në njëherë po alat, po shumicën e rasteve kundërshtar politik, të qartë hapur, erë të ashpër, erë më të butë për kundërshtar politik. Në 29 nëntor, shkon të përës e dëshmorve, nderon me shalë pioneri e me grusht. Nuk është familia jonë politikë. E në këtë situatë vim, dhe mbesoni kjo situatë, ju në matë e ndjeni më pak, se këtu nuk ka lësi, së më betë kotë lësi jenë matë. Por ju a them një gjë, duke qënë se jemi angazhuar pak më shumë këtë kohë në fushatën e Tiranës. A e dini që farë ndodhë në Tiranë? Dhe kjo ka qenë motivi kërësorë pëse ne vendosëm që sidomos në Tiranë do bëjmë betejë politike. Lista e Këshillit Bashkiak, e koalicionit bashkëfitojmë, me kryetar Ilir Metën, dhe mjerisht vota për cilën po mbledh një miku im personalisht shumë i mirë, dhe besoj ta kem prap mik edhe mbas datës 15, Belindi, në 22 vëndet e para të listës të tyre, janë vetëm 3 antarët partijës demokratike. Vetëm 3, jo them emra. Vetëm 3. Të gjithë të tjeret, eksponent, socialist, kohës Nanos, kohës Ramës, herë miqë, herë shërë, herë mikë për një tjetërin, të gjithë socialistë të ikur nga Nana Rama dhe këthyrë dhe shkuar të lësia. Dhe imaginoni që farë ndodhë në Tiranë. Ju kërkohet vota, tani Belindi miku jo, në demokrat, shumë shok, e shumë mike kemi, detyrohet kërkoj vota, demokrat dhe Tiranës, që të votojnë Këshillin Bashkiak Socialist. Ju e dini, unë para se kam drejtuar për një periudhë kohë dhe Këshillin Bashkiak, kryetari i grupit këshilltarëve bashkiak në Bashki Tiranës. Ishte momenti kur LSI-ja kaloi në opozitë. E çfarë ndodhi në Këshillin Bashkiak Tiranës? Votat e PD-s, të drejtonim ne, plus votat e LSI-s, ishin një 10 veta, ne mund të merrnim shumicën e Këshillit Bashkiak. Dhe gjën e parë që bëra, kontaktova me kryetarin e grupit të LSI-s, një pedagog, një djalë i mirë, e kanë fshirë tani nga lista ata. Dhe ta shiko, ne do të marrim drejtinë në Këshillin Bashkiak. Votat i kemi, përgatisim mocionin, shkarkojmë kryetarin Erion Velis, dhejmë një kryetar nga opozita nga PD-ja. Dakord, më thotë këtë djalë mua. Mblidhemi, bëjmë mbledhje këshillit, takohemi për të raportuar, më thotë, kemi një problem. Sa ç'është problemi keni? Tha, na kanë hi 4 vet. Shiko, ka një 4 vet, 3 orë para. Jo, tha, për zotin, s'di çat bëj, tha, folda me sheve. Në atë kohë ishte Monika kryetare. Ka marrë Monika kur e madhi në umë telefon. Dhe kam thënë, ç'a po ndodh? Tha, zemra na ikën 4 veta. Po të shtimo ikën 4 veta 3 orë para votimit. Na hikën, dhe s'kam që u bëj. Na hikën. Çfarë ndodh me këta që hikën? Që jo vetëm narzuan mocionin për ta marrë ne drejtinë në Këshillin Bashkiak, por me këto vota Erion Velia ngri dëshimin e ujit në Tiranë dhe bëri gjithë ligjet që qeverisin nuk na lejonte ne si opozitë bën rezistencë. Të katër këta sot te LSI-ja u kthyen prapë. Mbaroi punën Erion Velia në shumicë, a hikën apo ju dorëzuan këta njerëz, unë nuk e di. Po ja tregoj këtë rast sepse mund të ndodhemi pikërisht në këtë situatë, sërish në Tiranë ku dallohet më shumë, besohet edhe në zona tjera. Pra nuk mund të t'i japim krye bashkiakëve Tedi Ramës, edhe në rast se arrin ta marrim, nuk mund t'i falim edhe opozitën. Po bëjmë thirrje në Tiranë, votojnë socialistët e LSI-s. Dhe kjo është e pamundur. Dhe kjo na bëri që ne t'i themi jo këtë merdhën. Kjo bëri dhe mbesoni jo kandidatët. A donte Belindi të fitonte në Tiranë patjetër? A donte Belindi, Iglicara, Luçano, Barspaia në Shkodër? A donin kandidatët të vinin në siglën e Partisë Demokratike të kandidonin dhe të ishin fitues? Patjetër, më thoni mua, kush ka një kandidat që nuk do të bashkohet?